Bashkia e Libohovës gjatë kësaj periude po vjo me punën për vendosjen e ndriçimit LED në të gjitha zonat rurale të saj. Deri më tani janë vendosur në njësitë administrative si fshatrat Stegopul, Drino, Sul, Labove të tjerë, më shumë se 130 ndriçues LED. Për momentin kemi mbaruar në fshatin Stegopul, që është bërë ndërhyrja e plot. Kemi disa gjira të vogla akoma pa vënë, por që është në përfundim. Fshati Drino ka mbaruar. Dhe tani po kryejmë punime në fshatin Sul, Labov dhe në fushën e Pravisht. Në mbarim të fshatit Sul, vazhdojmë në fshatrat e tjera. Aktualisht kjo bashki po punon për vendosjen e ndriçimit LED edhe në fshatrat e tjerë që ende nuk janë të pajisur me këtë ndriçim, si fshati Bulo dhe fshatrat e njësisë administrative Zagorie, si fshati Sheper, Hoshtev, Zheje të tjerë. Të gjithë këta fshatra janë pajisur me ndriçim LED në të tëra rrugët e tyre, është fshati Bulo që po pritet të ndërhyjë dhe të ajo, dhe janë edhe fshatrat e Zagorijes, disa prej tyre. Pra do kthehet punime me ndriçim LED dhe me KB dhe ABC që është më i sigurt për tensionin dhe për mos krijuar defekte dhe probleme në rrjet. Zonat më të largëta rurale kanë qenë ato të cilat janë hasur me më shumë problematika për sa i përket ndriçimit publik në bashkinë e Libohovës.